me dekret prezidencial, ju thanë gjithë deputetëve, shkonin në shtëpi, kur ishin bërë veç se 2 muaj e gjysmë që ishin mbajtur zgjedhjet. E fituam një kohë shtesë prej rreth 5 javësh dhe u përpoqëm me krejt çka dime mundemi. Lidhës Demokratike të Kosovës, i thamë, e janë në bashkëqeverisje, zëvendës kryeministrin dhe 4 ministri, që është 2 fishë asaj që ka partia GUSO. Thanë jo. Atëherë edhe Lidhës Demokratike të Kosovës, edhe Partisë Demokratike të Kosovës, ju thamë, me qenë se keni shumë hallë që ne po i marrim 3 pozitat e larta shtetërore, le ta bëjmë një rokad në kryesinë e kuvendit, ku ju merrni kryetarin e kuvendit, ndërkaq kryetaria jonë bëhet nën kryetari juaj bëhet kryetar. Ose edhe kryetari i partisë le të bëhet kryetar. Është çështje e tyre. Së pari LDK-s, jo, PDK-s, po ashtu jo. Dhe kur as kjo nuk pati sukses, ne thamë që tërhiqen Glauku dhe Fatmirja, nëse ju na i sjellni 3 emra, sepse PDK-ja me 22 deputet dhe LDK-ja me 15 deputet duhet bëhen bashkë që të propozojë një emër të vetëm. E ne ju thamë, ju që bashkë kur bëheni, mund të propozoni veç se një emër, ju propozoni 3 emra dhe ne ua garantojmë që njëri prej tyre zgjidhet. Edhe atin si e garantojmë? Ju thamë që ua garantojmë sepse së pari ua japim në nënshkrimet që ata të kualifikohen për aplikim dhe në fund ju garantojmë që do të zgjidhet njëri prej tyre. Asnjë përgjigje prej tyre. E kur japim përgjigje, blokim, refuzim. 3 kandidat, PDK dhe LDK, që i kanë vetëm 37 nënshkrime në rastin më të mirë, kanë mundur të na i propozojnë, ndërkohë që atyre ju nevojitën 90 nënshkrime. Por ata me 37 kandidat në rastin më të mirë, dhe ne si mazhorancë me 66 kandidat, do të mbrinim edhe mbi 100 nënshkrime, kështu që 90 do të kishim të sigurta. Paramendoni seancën e Kuvendit Republikës, ku duhet të votohet patjetër për njërin prej 3 kandidatëve që të gjitha ata 3 të propozuar nga opozita, e cila përndryshe kur bëhet bashk, këtu po e fusim edhe subjektin tjetër AK-n, PDK, LDK, AK, të 3 së bashku i kanë 43 deputet, na 57. Krejt mi bo bashk, nuk bojnë sana. Krejt mi bo bashk, du të mja ushtu edhe 1/3 e tyne për mu bo sana. E na ju thamë, ju propozoni 3 kandidat, ne jo zgjedhëm njërin, thanë jo. Do të vazhdoj. Ky blokim nuk është pra thjesht blokim ndaj nesh, para se gjithash është blokimi që ja bëjnë vetvetes së tyre. E pas zgjedhjeve, ne sërish do të kërkojmë bashkëpunim për një president jo partijak, për një president të ri jashtë skenës aktuale politike, me integritet e me kompetencë, me vlera e me merita profesionale e kombëtare, dhe ata e din që kjo ofertë e jona është shprehje hapjes sonë, që është tipike për një subjekt demokratik, por atë që ata mbase nuk e din dhe është mirë ta kuptojnë, është se edhe populli e di të vërtetën. Është e kotë që të përpiqen të mbulojnë të vërtetën me sajesa, me sofizma, me narrativa false që i përsërisin në për mediat e tyre private. Një mendimtar i njohur thoshte se e vërteta nuk ka nevojë për shumicën që të mbetet e vërtetë, por shumica ka nevojë për të vërtetën që të mbetet e lirë. Dhe në Kosovë shumica e di fort mirë të vërtetën dhe ajo është e lirë. Dhe nga kjo liri, populli, shumica e votuesve që e din të vërtetën e kanë 7 qershorin. Kjo e vërtet edhe njëherë do të kthehet në vot, edhe njëherë vetëvendosja do të dalë e para, edhe njëherë vetëvendosja do të lëviz për para, më e madhe se e dyta dhe e treta së bashku, edhe njëherë do të bëjmë thirrje për opozitën që të bëhet konstruktive për shtetin dhe popullin ton,
ata duan të na lodhin, por ne nuk lodhemi dot sepse misioni ynë është pakrahasimisht më i rëndësishëm se çfarëdo lojrash të tyre.